Në bazë të një dokumenti zyrtar që redaksia jonë posedon, vetëm në një aferë korruptive për gjoja angazhimin dhe pagesën e avokatëve ndërkombëtar, Richard Quick, pra ndërkombëtar i punësuar në Post Telekomin e Kosovës, kishte bërë një pagesë jashtë ligjore 80.096 euro. Ky Richard Quick, për pos që kishte shkelur të gjitha ligjet e prokurimit publik të Republikës Kosovës, kishte shkelur etiken, thuhet në mes, për mes shkresave zyrtare, se ai kishte shkuar shpesher i dehur në pun, pra në Post Telekomin e Kosovës. Thank you.